Krimet serbe në Kosovë kanë ndodhur dhe ballafaqimi Serbisë me të kaluarën e saj është në radhë të parë në interesin e vetë Serbisë. Kështu thotë në intervistë për Radio Kosovën diplomati Michael Steiner, ish-shef i UNMIK-ut. Për sa kohë që Serbia nuk e bën këtë, do të sorollatet si një zombi në historinë e saj, nënvizon Steiner. Teksa thekson se pavarësia Kosovës është fakt dhe realitet, dhe nëse Serbia refuzon të njohë këtë realitet, ky nuk është më problem për Kosovën, por për vetë Serbinë. Steiner ka folur edhe për përshtypjet për Kosovën që ka kohë kur ka përfunduar mandatin si shef i UNMIK-ut. Gjatë kësaj kohë kemi parë ndërrim demokratik të qeverive dhe pushteteve, ndërsa janë zhvilluar mirë institucione shtetërore. Gjithashtu mund të shihet se ka pasur dhe një zhvillim politik të shoqërisë civile, e cila ka evoluar një shoqëri e dalë prej dhunës dhe luftës, në një shoqëri civile gjithnjëherë më stabile.